Mirë. Një ditë pas arrestimit të Klevis Reshkës dhe shpalljes në kërkim të bashkëshortes së ish drejtorit të policisë së Durrësit, Lule Makashi dhe së bijës Adela Makashi, Report Televizion zbulon detaje të reja nga skema mashtruese e ngritur në ish blok. Gjatë rëfimit të tij për hetuesit të policisë së kryeqytetit, Reshka ka pohuar se ka patur njohje me Adela Makashin, vajzën e Lule Makashit. Për këtë shkak ai pohon se kanë punuar së bashku në agjensi. Para disa javësh, sipas rëfimit të Reshkës, ata kanë biseduar së bashku me Luli Makashin, i cili ka pohuar se ka pasur probleme me agjensinë. Kjo pasi shumë nga personat nuk merrnin vizat sipas saj dhe sa ata vinin e kërkonin paratë dhe shumë herë bënin kërcënime për shkak të pretendimeve që kanë. Reshka ka pohuar disa ditë më parë se ai kishte bërë një kontratë të shitblerjes së agjensisë me vlerën e 1 euroje. Po ashtu, Reshka ka pohuar se nën e bij kishin pohuar aty se do të shkonin në Kanada për të sqaruar problemet për punësimin e aplikantëve në këtë shtet. Të hënën në mëngjes, nën e bij me një linjë ajrore nga Rinasi udhëtuan drejt Italisë për të udhëtuar më pas drejt Kanadas. Në cilësinë e pronarit të ri të kompanisë, i arrestuari vetëm i skemës së mashtrimit për punësim dhe emigrim në Kanada, Ande LM SHPK, ka pohuar se ka tentuar të negociojë me aplikantët. Kjo pasi shumë prej tyre kërkonin paratë. Nga komunikimi që ka patur policia me denoncuesit, këta të fundit i kanë pohuar hetuesve se kishin biseduar nëpërmjet rrjetit social Facebook me Luli Makashin dhe të bijen edhe gjatë ditës së hënë dhe të martë. Makashi më sot ju ketë pohuar se kishte shkuar në Kanada pikërisht për të gjetur mundësi për të zgjidhur problemet e emigrimit dhe të punësimit të klientëve të saj në Kanada. Ndërkaq, gjatë kontrollit të kryer në zyrën e agjencisë Ande LM në rrugën Ismail Qemali në kryeqytet, policia thotë se kanë aplikuar më tepër se 200-300 persona, ndërsa dyshohet se dëmi shkon në rreth 5 milion euro. Që prej të hënës më 25 prill në zyrën e antikrimit ekonomik në kryeqytet, kanë denoncuar më tepër se 50 persona që kanë paguar duke nisur nga 2 milion lekë të vjetra, por pagesat arrinin deri në 20.000 euro.